Faleminderit, zoti Gjekmarkaj! Fjalën e ka zonja Tabaku, Jorida Tabaku. Fjala për ju. Zoti Prokuror i Përgjithshëm, deklarata juaj në maj të 2022-shit në Komisionin e Ligjeve, në fakt, ishte sikur shteti hiqte dorë. Dhe unë dua t'ju citoj atë që keni thënë: “Ka një shqetësim të madh për mungesën e hetimit dhe kontrollit për investime të dyshimta në ndërtim”, duke iu referuar kullave në Tiranë. Sipas jush, prokuroria më e madhe në vend, Tirana, ka 7 prokurorë në seksionin e pastrimit të parave që nuk bëjnë asgjë. Ndërkohë që në gjykimin tonë, kjo është përkeqësuar në vite. Në Tiranë janë dhënë 1,9 milionë metra katrorë leje ndërtimi, që është një shifër e jashtëzakonshme, e papërballueshme për sektorin bankar, e papërballueshme për asnjë kompani. Në raportin e SPAK-ut të 2023-shit thuhej që sot grupet kriminale po përdorin hapësirën ligjore për të pastruar para, që do të thotë po përdorin ndërtimin, po përdorin koncesionet, po përdorin partneritetin publik-privat. Dhe pyetja ime ishte shumë e drejtpërdrejtë për ju: sot ka kompani që marrin leje ndërtimi për kulla 200 milionë euro me zero bilanc. A ka ndonjë hapësirë ligjore që ne mund të ndryshojmë? Çfarë mund të bëhet për të stopuar, për të ndaluar këtë që po ndodh me ndërtimin në qytetin e Tiranës, por edhe më gjerë? Sepse që të ngremë duart dhe të themi është e pamundur, për mua nuk është përgjigje e mjaftueshme. Sot pastrimi i parave, korrupsioni, krimi i organizuar, që kanë krijuar një qark të mbyllur, kanë ulur vlerën e euros me 30%. Dhe kjo është një kambanë alarmi për ekonominë shqiptare. Prandaj pyetja që kisha ishte me të vërtetë edhe në sensin pozitiv: çfarë mund të bëjmë? A mund të propozojmë ligje, të cilat mund të ndalojnë kompanitë që nuk kanë eksperiencë në ndërtim, që kanë kapital zero, që të marrin leje ndërtimi? A mundet që të fillojmë dhe të krijojmë një qark të mbyllur se ku shkojnë paratë, nga vijnë paratë që shkojnë në ndërtim në Tiranë? Sepse mbas 4 vjetësh, 5 vjetësh të asaj deklarate, në fakt 3 vjetësh të asaj deklarate, situata sot është akoma edhe më keq. Dhe unë nuk besoj që mora përgjigje për pyetjen që ju ngrita. Shifrat që ju jepni janë statistika. Ju mund të mendoni që mund të ketë ecur mirë, që mund të keni bërë mirë, por sot kriza që ka ekonomia shqiptare është pastrimi i parave në ndërtim. Faleminderit! Faleminderit, zonja Tabaku!